Dita e djeshme sigurisht pa di zhvillime, të mdha, fokusi ka qenë tek Këshilli i Mandateve, aty ku prokurori i çështjes Zoti Kraja, por gjithashtu edhe paraambrojtësi Zotit Berisha diskutuan mbi atë që do të vendosej. Edhe me votën e Zotit Alibeaj, duke se të njëjtën do të ketë votim në parlament. Do të jeni atje, do të votoni? E para i lirë kjo dihej, sepse kolegët mi, përpara se të ishte dita e djeshme, përpara se të votohej në Këshillin e Mandateve, e kanë shprehur qartë që ne ruajmë një standard. Dhe standardi ynë është që të jemi pro çdo vendimi dhe çdo kërkesë që sjell SPAK. Dhe pa diskutim kemi votuar një kërkesë që solli SPAK, sepse duke besuar që kjo është drejtësia cilën ne kemi kërkuar, jo ne si parti, pa diskutim ne si parti, por është drejtësia që qytetarët, që shqiptarët kanë 33 vite që e kërkojnë. Sepse tranzicion, për të dalë nga ky tranzicion të ke fundit, duhet që të kemi një drejtësi të paanshme. Dhe ja, të besojmë te SPAK-u, i cili ka gjykuar eksponentë rëndësishëm, deputet, ishtë deputet, ishtë ministra, zëvëndës kryeministrin, që i cili është në harrati, në kërkim, ndërkombëtar, dhe sot, me keqardhje, sepse nuk është diçka e mirë, është në anën e opozitës. Ka një kërkesë për opozitën, dhe ne sigurisht kemi ruajtur një standard, sikurse kemi qenë në sallën e parlamentit për të votuar, për të hequr imunitetin personazheve të tjerë, ish deputetëve apo ish zëvendës kryeministrit, pa diskutim që ashtu do të jemi sërish në sallën e parlamentit. Dhe unë nuk e di pse është personalizuar, është Berisha, është një kërkesë nga SPAK dhe ne kemi një standard, kemi thënë dhe kemi qenë të qartë, do të jemi në atë sallë për të votuar pro çdo kërkesë të SPAK-ut, ndaj çdo kujt, kushdo qoftë emri që do të sjellim për të votuar.